Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro thotë se nuk është marrë një vendim për të ndërprerë Onufrin, por është fakt që konkursi më i madh i artit bashkohor nuk realizohet këtë vit. Është marrë një vendim për të ndërprerë si vjet Onufrin, cila ka qenë arsyeja kryesore? Unë nuk kam marrë ndonjë vendim për të ndërprerë asgjë. Jemi në një periudhë diskutimi, kam pasur shumë reagime dhe komente nga artistë të brezave të ndryshëm, direkt ose indirekt, dhe lidhur me edicionet e fundit të konkursit Onufri, i cili vjetë mbyll në edicionin e ti të 20. Për Ruben Shiman, ish drejtor i Galerisë Kombëtare të Arteve dhe disa herë kurator, ideja reflektimit në periudhën kur Onufri duhet të realizohej i duket absurde. Po unë kam përshtypje që gjitha këto janë i gjykoj justifikime, sa jesa, sepse në fund ditës unë mendoj që këta nuk kanë mundësin dhe atësin për të organizuar në Onufrin dhe mbi gjitha mund përballen me probleme të ndryshme mungese fondesh. Dhe them që ndoshta arsyeja mund të jetë krejt banale dhe kjo është një histori e sajuar për një lloj justifikimi, për një lloj justifikimi që ne nuk e bëjmë dot Onufrin më. Mendoj se ne Onufrin do të themi i kemi thënë të mirën një herë për gjithmonë. Unë se kuptoj fare këtë. Se çfarë do thotë reflektosh? Ndërkohë që ndërpret një aktivitet nga më të rëndësishmit në botën e artit, sidomos arte vizive kanë aktivitetin më të madh tyre, të paktën kështu konceptuar në fillim nga Ministria e Kulturës. Unë nuk arrit do ta kuptoj. Onufri shumë mirë mund të bëjë edhe si vjet, ashtu me problemet e veta, me ankesat e artistëve, por njëkohësisht kishte kohë që Ministria e Kulturës mund të, nëse donte ta ridimensiononte Onufrin në një mënyrë tjetër, atëherë mundi mlidhte artistët. Kishte një vit kohë që nga mbyllja e Onufrit të fundit janë 12 muaj dhe gjatë 12 muaj mund të kishin bërë 12 tavolina, e kupton që mund të kishin bërë disa Onufre. Artisti Gazmend Leka, një ndër organizatorët e Onufrit dhe fituesi disa çmimeve të këtij konkursi, thotë se ne nuk duhet të nisim gjërat si nga viti zero. Ose çmimi Bienalis Venecia, me qenë se ka i vjetë duhet mbyllën, aq më mirë që stagjonohet si verë e mirë, aq më mirë që stagjonohet. Nëse neve këtu duham të ndërtojmë themelit se kur i kemi mbi rërë, neve duhet të ndërtojmë themelit si dhe të bërë shkëmpë, që fillon kalcifikohen të tërkohë, se kuptan, pasaj është tjetë gjë prurja, ti ke prurje shumë madhe artistike sot. Ne si akademi nxjerrim 80 student në vit, gati, 70-80. E di çfarë do të thonë kjo për një Shqipëri të vogël? Është një jashtëzakonisht një energji gjigande. Po këta njerëz duhet të ekspozohen. Ti përzgjidhi, dakor? Po ti edhe atë aktivitet që kisha mund të mbyllësh, mund të më duken gjëra absurde, aq më tepër që kjo vjen nga Ministria e Kulturës. Shqipëria është shumë e vogël dhe Shqipëria nuk ka fuqi ose artisti nuk ka fuqi të dalë vetë të çfaqet. Duhet patjetër ndihmë e shtetit, qoftë nga Ministria e Kulturës, qoftë nga kryeministri, i cili është ka dalë nga rraca jon, është artist. Ministra Kumbaro le të kuptohet se Onufri do të zëvendësohet me një aktivitet tjetër të ngjashëm. Kemi menduar të organizojmë një tryezë debati me breza të ndryshëm, me gjini të ndryshme të arteve panore, me kurator të ndryshëm, për të parë se çfarë forme të re duhet marri Onufri vet, apo një ide tjetër për të ruajtur gjithsesi ngjarjen e madhe të një konkursit të fushës arteve panore në Shqipëri, dhe Tirana gjithmonë do ta ketë ngjarjen e vet garës në artet panore. Por kjo i takon artistëve ta propozojnë dhe institucioni Ministrisë Kulturës ka padyshim detyrën të mbështesë idenë më të mirë që do dali prej tyre. Shumë shpejt do të keni njoftime për këtë. Shima nuk e koncepton si formën e duhur këtë zgjidhje. Në qoftë se Ministria Kulturës mendon ose ka një ide që ky aktivitet duhet të zëvendësohet me një aktivitet të një formati tjetër, sipas tyre më të mirë, atëherë nuk është kjo forma e duhur. Duhet ishte bërë aktiviteti, duhet ishte propozuar dhe nuk mund ta mbyllnin Onufrin pa patur një aktivitet tjetër që do të zëvendësoj atë me qëllim që të promovoj artistët emergjent shqiptar. Leka thot se Ministria Kulturës nuk duhet të mbyllë një event i cili ka krijuar një traditë. E për më tepër që sot ka nevojë për shumë aktivitete të rëndësishme siç është Onufri për të stimuluar forcën krijuese që është me tepri. Mirë është vazhdoj një gjë tjetër krahas Onufrit. Jo një, po Ministria e Kulturës po kesh shpatulla, le të bëj disa aktivitete. Mund të bëja edhe aktivitetet për të rinjt, që janë me shumicë dhe nuk kanë ku të ekspozohen. Se si do të vazhdojë odiseja e konkursit Onufri, duhet të presim mesin e dhjetorit, ku Ministria pas tryezës së rrumbullakët do të vendosë për fatin e tij.